in Yorker doen aan Petr Mlidy. 27 cu noi spre zi. Cam ce an universitate, universitate de Brooklyn. E profesor që ti isha në universitet, kemi bërë një field trip në Akademia Policisë New York, dhe ka vendosur basa saj, pasi shkuam atje dhe vizituam Akademin, atër ka vendosur të aplikoj. Feel weird. E i knajshme me zinën që gëtë? Shumë. Po familja? Familja janë të kënaqur shumë, kanë me rakë për mua, se mamaja nga njerë, pavarësisht se jam 20 vjeç, më bën telefon, vetëm do të thotë, a jemi vetëm të më kryzari, mamaja është këtu. Këtu? Është këtu, po. Po shpinë po gradenë, se kene koma? Po, po, babaja ka shpinë po gradenë, nuk e heqet shpinë. Afër liqeni. Afër liqeni. And you, Jackie, how many years you have in the police? 70 years with the NYPD. Are you happy with the job? I'm very happy. So you work at the director's office? So I work for the police commissioner's liaison unit. Yeah. I'm the liaison to the Bronx as well as to the Albania community citywide. So your surname is Marco? Yes. Marco from where? Kosovo. Kosovo. Right. Unë një uroj punë të mbarë, jam shumë krenarë që unë New York kemi më shumë se 400 apo jo? Po. Punojnë së policie shqiptare. Po. Që punojnë në kuadrin e 35.000 forcave të policie që ka në NATO. Po. Faleminderit. Faleminderit. Takuam. Faleminderit shumë. Edhe shpresoj të takohemi në Shqipëri. Ju si ju. Shpresoj të takohemi në Shqipëri. Jeni mirë pritur, do vinim gati 28 nëntor prapë. Duam të vim.